Tani unë e dëgjova me vëmendje, po ka dy gjëra që nuk më shkojnë ose nuk jam dakord ose më duket rrëfimi i pasinqert. Në çfarë kuptimi? E para atë që zonja Felaj thot që duket sikur ka një logjikë që unë këshu futa në Partinë Socialiste në 2009, pra mu hap një vend i sigurt dhe u larguan disa të gjithë rinjve që erdhën. Po, dhe e njëjta gjë po ndodh. Problemi është që fakti që ju jeni futur kështu, mund të jeni futur dhe ju gabim kështu. Dhe edhe u futur gabim. Nuk ka provuar të kundërta. Ja, ta mbaroj si ide. Mundet edhe të jeni futur gabim dhe të dilni gabim. Pse? Sepse një parti demokratike dhe moderne nuk i pjell personazhet nga hiçi. Do me thënë, nuk mundet sot unë papritur të gjendem që është një çupulin aty që thotë defekti e Edi Ramës është se punon më shumë se duhet për këtë vend dhe të bëhet deputete. Njerëzit angazhohen, o bëjnë jetë intelektuale, o ndjekin hierarkinë në shkallët e partisë dhe deputeti, kandidimi për deputet është një fundi një rrugtimi të një karriere më të gjatë. Kurse këtu karriera ti vendos njëri, më pëlqen Ermonela ose më pëlqen ajo Gjuzi, bie ose ngrije sipas kësaj. Kështu që në këtë kuptim nuk është ky sipas meje thelbi. Është një parti autokratike ku vendos vetëm njëri vetë. E dyta, karta që po përdoret shpesh, BE-ja, dakord me, mund ta quajmë sukses. Por ama duhet të jemi koherent dhe të ndershëm me njerëzit. Sepse në 2016 deri në 2019-2020, kur hanim goditje vit pas viti nga BE-ja, gjithë retorika e Partisë Socialiste ka qenë, ne i kemi bërë detyrat, po është konjunktura e BE-s që nuk na do. Dhe prandaj ne po penalizohemi. Dhe tani nuk mundet të themi që jo, ne po futemi se jemi afër perfekte dhe tamam ashtu si që duhet një vend i kandidat. Në qoftë se herën e parë kemi përdorur justifikimin apo alibin e konjunkturës, edhe sot nuk mund ta shmangim konjunkturën. Pra se fus do të Vučićin se në një vend duhet ta fus se BE-ja ka nevojë për zgjerim, hajde Shqipëria dhe Malezi. Dhe të dalësh në fushat me këtë gjë që nuk varet as nga meritat dhe as nga ajo puna që ke bërë, por nga dikush tjetër që ka një qasje të ndryshme gjeopolitike, nuk është kartë që mund t'ja u kërkosh njerëzve për t'ju marrë votë. Këto dy e kështë. Okej, faleminderit. Ju përmendët emra të rinj, po unë do t'ju thosha që përjashtimi nuk përbën rregullin, sepse ka më shumë figura të cilat janë të njohura, jo vetëm për shkak të qenit si të tillë në politikë, por ka shumë figura që vijnë nga jeta publike. Po një e keni ju, një profesuese të medias për shembull, që është pjesë e listës së mbyllur, kolegja juaj, në listën e Tiranës. Me çfarë kontributi për Partinë Socialiste, se kjo pra është? Sepse jo domosdoshmërisht kontributet në një parti politike duhet të bëjnë kandidat për antar të Kuvendit të Shqipërisë. Jo, s'ka pse të jetë kjo gjë. S'ka pse të jetë kjo një kusht. Sepse duhet të jetë kolegjale. Sepse mjafton që të kesh, në gjykimin tim, mjafton që të kesh rekorde të mira në jetën publike, dhe kjo është një bazë e mirë për të pasur nesër një kandidat për Kuvendin e Shqipërisë, sipas gjykimit tim. Dhe unë personalisht do të mbështesja që të rini më së shumti te ky opsion. Sigurisht, edhe mënyrat të tjera janë përdorur, gjithmonë në idenë e rinovimit të një force, e cila garon për mandatin e saj të 4 qeverisës, dhe padyshim që ka kostot e veta. Nuk është se kemi thënë që ne kemi qenë të përkryer, ne nuk kemi pasur gabime, kemi pasur dhe ne gabime tona gjatë të këtij rrugtimi, kemi pasur dhe ne problemat tona jo të lehta nga njëherë, që kam pasur dhe ato ndikimin e tyre edhe tek zgjedhësit, sepse jo çdo gjë ka pasur mbarvajtje, jo çdo zonë ka të njëjtën historik të votave për Partinë Socialiste. Së dyti, ju përmblodhët
në disa fjali rrugëtimin ton për në Bashkimin Evropian. Unë do t'ju thoja që e mira është të ndajmë faktet nga komentet dhe të ndajmë faktet nga opinion. Pra mund të kemi komente të ndryshme për mënyrën se si kemi ecur, por fakti është që ne kemi hapur negociatat, fakti është që në kohë të shpejtë kemi hapur disa kapituj, fakti është që është konfirmuar që Shqipëria së bashku me Malin e Zi bëhen antar të Bashkimit Evropian. Kur? Ato patën rrugëtimin e vetë dhe kishte një kusht për hapjen e negociatave. Negociatat për Shqipërinë nuk do të hapeshin sikur ne të mos kishim ndërmarrë fjala vjen reformën në drejtësi. Ju thoni që këto nuk duhet i lidhi me PS-n. Ju shpërndat edhe dekorata për hapjen e negociatave dhe kaluan 2 vite. Politike, po është partia politike që ka fituar pushtetin qeverisës, është partia politike cila ka fituar të drejtën që nëpërmjet pushtetit të saj dhe kryeministrit të saj në pushtetin ekzekutiv të përcaktoj drejtimet kryesore politike të vendit. Kështu që natyrshëm Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe çdo faktor tjetër ndërkombëtar e kanë parë si interlokutori nga ana tjetër. Dakor, pra po kur ministri thoshte që për ecurinë në këtë proces, dy palë duhet japin përgjigje të martohen. Ja vinte fajin asaj fjalës tjetër që s'pranonte martesën. Kurse tani thot edhe ato momente kanë ndodhur sepse ne e kemi parë, e kemi prekur edhe gjuhën. Deri diku raciste, diskriminuese, quajnë institucionet që është përdorur ndaj shqiptarëve dhe ndaj Shqipërisë. Edhe kushtet për parlamentin shqiptar dhe për qeverinë shqiptare që do të plotësojnë raport me opozitën. Vendet të caktuara e kanë kushtëzuar vazhdimisht votën e tyre me histori të cilat nuk lidhen fare me Shqipërinë, sikundër i ka ndodhur me Maqedonisë të Veriut për shembull. Kushtet që vinte qeveria gjermane nuk ishin ju kushtëzua rrugëtimin në procesin e integrimit evropian. Raport me atë shqiptare për mënyrën se si trajtoi opozita dhe si sikurente zgjedhjet, të gjitha këto ishin arsye që negociatat mos hapeshin. Unë prandaj ju thash, të ndajmë faktet nga komentet dhe nga opinionet. Të gjitha ato mund të vlejnë ose jo, por në fund të ditës maten ku kemi mbritur, dhe shqiptarët do të na masin me këtë, ku jemi sot. Dhe sot jemi në këtë pikë, jo, ne po bëjmë fushat me të gjitha punët që kemi bërë. Nuk është që Shqipëria u pranua. Ne po bëjmë fushat Ka një ide që mund të me të gjitha të vërtetat e punës tonë, dhe këtë po e ballafaqojmë kudo në territor me një. Pra ju po bënit kundërtën e asaj që na predikonin e këtu. Ju po dilin fushat. Ne po bëjmë fiks të gjë që ndoshta përveç të tuaj nuk është e pëlqyeshme, po kjo është fushata. Ju dhe po vazhdoni që edhe shpejt se ndoshta i prishet mundja BE-s pak më vonë edhe s'do kemi mundësi të hyjmë. Deri këtu shkon. Nuk besoj që duhet të kemi raqe për ta vijuar atë që tha. Edhe ndonjëherë pa gjësie. Për ta vijuar për arsyetime të tilla. Zonja Felaj, për ta vijuar atë që thon dy kolegët. Lajmi i mirë është ky që sapo konfirmuat dhe sot.